e ngarkuar. Je pak me emocion kur është, e flet. Është një histori që edhe njeriu më indiferent do ta rënonte shpirtërisht nëse futet brenda kësaj historie. Dhe them se të gjithë ne kemi një peshë sado të vogël, faji për gjithë të harres, për gjithë të vitet e gjata që kanë kaluar, pa i dhënë një zgjidhje, pa i dhënë një hovë, qoftë në arenën ndërkombëtare, qoftë edhe në bisedimet me palën tjetër. Do ta diskutojmë, do ndalemi gjerësisht pse të diplomacia shqiptare në fakt duket sikur është në stagnacion. Ka shumë marrëveshje me Greqinë, ka shumë pakte që janë bërë, por duket se ka një stagnacion për çështjen çame. Zoti Veliu, si u gjendët ju në mesin e këtij dokumentari? Ne kemi patur një bashkëpunim edhe më të hershëm me një dokumentar tjetër për një nga shkrimtarët e çamërisë, Bilal Xhaferi me Admirinën. Dhe pas atij dokumentari ka qenë iniciative Admirinës, si tha që kishte kohë që kishte gërmuar mbi dokumentat e arkivës dhe mbi dëshmitë e çamëve, dhe këtu iniciuoi gjithçka, le të themi, për këtë dokumentar. Unë kam pritur që në fillim me shumë interes, duke besuar edhe në atë provojnë e pashme që patëm me Admirinën profesionalitetin e saj, dhe në fakt e mendonim që në këtë 8 vjetor duhet të hidhnim dritë sa më shumë, por në mënyrë shumë profesionale, pasi dëshmitë duhet të ishin originale, si që janë parsyruar edhe në dokumentar, por edhe ata që kanë qenë pjesë e këtij dokumentari, duke filluar që nga profesorët e nderuar, diplomatë, por dhe dëshmitarët okular, i kanë dhënë. Sa e vështirë ka qenë për t'i kontaktuar, për t'i marrë, për t'i dhënë ata dëshminë? Fatmirësisht janë gjallë, sot janë dëshmia e gjallë e historisë që ata kanë kaluar në kurizën e tyre. E vërteta është, nuk është e thjeshtë për ta të fillojnë të rikthehen, po të rikthehen asaj kohe, pasi ngjarjet kanë lënë gjurmë të thella në brenda vetes së tyre. Por edhe ata janë në një mision, janë një mision që të trashgojnë atë lloj informacioni kaq shumë të nevojshëm dhe të domosdoshëm për brezat që vinë pas. Dhe besoj që e kanë kryer më së miri. E qartë. Lufta përpara me nisjen e luftës së parë